Vetëm gjatë muaj qërshor, dy punëtorë të ndërtimtarisë në Kosovë e kanë humbur jetën në vendin e punës. Kurse në 6 mujorin e partë të këti viti, 12 persona kanë vdekur gjatë orarit të punës. Koto shifra i ka cilësuar si alarmante kryetari sindikatës së punëtorëve në sektorin privat, Jusuf Azemi, i cili ka thënë se përveç humbjeve të jetëve, edhe shumë punëtorë të tjerë janë lënduar në vendet e punës. Madje si pasi, ka të tilla raste që lëndimet nuk i raportojnë. Në vitin 2023 deri tani fatkeqësisht e kemi një numër prej 12 punëtorëve që kanë humbi jetën e tyre, e që në fakt fatkeqësisht është një numër rekord, po themi kështu, i humbjes jetës njerëzve në vendet e tyre të punës. Ndërka si pas inspektoratit të punës, për 5 muajt e partë të këti viti, janë evidentuar 123 aksidente në vendin e punës. Në një përgjigje për Kanal 10, nga ky inspektorat, kanë thënë se 4 persona kanë humbur jetën si pasojë kushteve të punës. Vitin e kaluar, 2022-ën, inspektorati punës ka evidentuar 15 vdekje në vendin e punës. Inspektorati punës ulën e rasteve të vdekjeve në punë si rezultati kushteve të punës, po arrin ta realizojë meritën e numrit të inspektimeve të rregullta dhe inspektimeve me ndërmarrjen e aksioneve të përgjithshme nga siguria dhe shëndeti në punë. Për shkak të humbjes së jetës në vendin e punës, Partia Socialdemokrate ka zhvilluar një aksion para qeverisë së Kosovës. Në mënyrë simbolike, aktivistë të kësaj partie kanë pikturuar skemën se si humbin jetën punëtorët në ndërtimtari, derisa kanë thënë se kjo kategori po vazhdon të punoj pa kushte elementare të punës. Sot, rregulloret e punës e sigurisë anashkalohen, shfrytëzimi është i shfrenuar, e rrugdalja e vetme që punëtorët e sektorit privat janë të e gjetë është migrimi jashtë Kosovës. Edhe Këshilli për mbrojtjen e të drejtave e lirive të njerëzit ka reaguar ndaj rrezikut me të cilin po ballafaqohen punëtorët e ndërtimtarisë në Kosovë. Ky Këshill e ka konsideruar si brengose humbjen e jetës së punëtorëve, që në disa raste ka edhe persona të mitur. Gjithashtu, KMDL-1 ka shprehur mospajtim të madh për dënimet e shqiptuara, e të cilat sipas këtij Këshilli janë tejet simbolike. KMDL-1 ka kërkuar që punëdhënësve të hiqet licenca e punës në rastet kur ata nuk sigurojnë kushte për punë, me çrast rrezikohet jeta e të punësuar.